Përshëndetje shikues të nderuar me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sat. Në zgjedhjet e gjashta presidenciale të 21 prillit do të garojnë zyrtarisht tre kandidat për president. Kandidati i pavarur, profesor Blerim Reka, i përkrahur nga dy partit e opozitës shqiptare, Alianca për Shqiptar dhe Besa. Kandidati i përbashkët i partive të koalicionit të qeveritar, profesor Stevo Pendarovski, dhe profesoresha Gordana Siljanovska e përkrahur nga VMRO DPMNE. Edhe pse deri në fillimin e zyrtar të fushatës ka edhe 3 javë, kandidatët për president kanë filluar fushatën parazgjedhore duke zhvilluar takime të drejtpërdrejta me qytetar, me pjesëmarrje në ngjarjet publike dhe intervista të vazhdueshme. Edhe pse me kushtetutën aktuale, presidenti i Maqedonisë së Veriut ka funksion të kufizuar, pasi vendi është republikë parlamentare, kandidatët për president në të shumtën e rasteve kanë dalë me premtime që në esencë janë të pararealizueshme apo më mirë thënë janë jashtë kompetencave të tyre. Në panelin e sontëm në argument për garën presidenciale, ofertat dhe pikpamjet e kandidatëve për president, si dhe për ngjarjet politike që po zhvillohen në këtë periudhë parazgjedhore, do të bashkëbisedoj me të ftuarit e mi, profesorët universitar Hasan Jashari, Qashib Bakiu dhe Shpëtim Latifi. Mysafir të nderuar, mirë se erdhët në panelin e argumentit. Profesor, nga gjithsej 9 kandidatët për president, vetëm 3 kanë arritur që t'i mbledhin në nënshkrimet e nevojshme për parashtrimin e kandidaturës për president. A keni pritur një numër kaq të vogël në garën presidenciale? Zgjedhjet presidenciale nuk janë qenë gjë e re, por kemi të bëjmë me një numër të madh të zgjedhjeve që janë bërë në këtë mënyrë prej vitit 1991. Dhe zakonisht në fillim kemi një numër më të madh të kandidatëve, mirë po duke marrë parasysh faktin se kemi të bëjmë me një kompleksitet të kësaj procedure, duke marrë parasysh se ligjvënësi ka vënë disa parakushte të delikate, do thotë të mbledhen ja 10.000 nënshkrime, ajo rezulton me atë që një fërmonire nuk mundet çdo kush të mbri, do me thonë t'i plesoj këta parakushte. Dhe si rjedhimi kësaj, normalisht kemi vetëm 3 kandidat të cilet poshtë lartë, pa tjetër duhet të kenë përkrahjen e partive më të mëdha politike, me qëllim së pari njerë në nismët që të jenë të aftë, që të prodhojnë 10.000 nënshkrime dhe pastaj që të kenë votuesit të cilët që janë votues potencial të partisë politike të i përkrahin presidentet. Ate që the në fillim do të thotë se presidenti dhe shteti i Maqedonisë kanë rol, ashtu të themi, funksionet e presidentit janë të precizuara me kushtetutë dhe ata janë të kufizuara, ajo është po e sakt. Mirë po nga ana tjetër, presidenti mund të bëj probleme të ndryshme si që kishim rastin para prak. Do me thanë që një fërforme aj të faktorizohet edhe të kryon probleme të cilët janë të natyrave substanciale, si që ishte rastin mos në shkrimit dhe është edhe sotin mos në shkrimit të një numër të madh të ligje. Andaj, ani që kemi të bëjmë me një proces dhe me disa norma juridike të kufizuara, disa role ashtu të themi të kanalizuara të presidentit, prap funksioni i tij është një ndër 3 funksionet më të rëndësishme në shtet. Nga anë tjetër, në aspektin psikologjik, ai është baba i kombit, thotë edhe një farforme qytetarët identifikohen me një president të mençëm, me një president që është një farforme, një figur e rëndësishme publike që jep disa kahje politikës së jashtme sidomos. Dhe tash se i përket këti procesi, tash procesi është në nismë, gjithsesi se më vonë do të ketë edhe rumbullakim të këti të kësaj procedure, do me thënë edhe të këti misioni që kanë zgjedhësit me qëllim që zgjidhe presidentit. Profesor, ndoshta kjo do të është edhe më mirë për elektoratin që do të kenë shumë më të kapshëm edhe platformat e kandidatëve për president që do t'i prezentojnë? Okej, janë zgjedhje të interesante për dallim nga herët e tjera. Ajo që bën dallimin këta zgjedhje presidenciale janë 3 kandidatët, një luftë mes
tre profesorësh universitar, një luftë mes tre kandidatësh të pavarur, një luftë, mund të them, pak a shumë e barabart ndërmjet kandidatëve, ndoshta do të vinë shprehje vlerat, do të vinë shprehje platformat të përpunuara mirë e kështu me radh, nëse në periudhën që vijon nuk do të kemi ndërhyrje të partive politike. Në momentin që do kemi ndërhyrje të partive politike, sikur se pritet edhe të ndodhë, sikur se janë para lajmërime, sidomos nga njëri prej kandidatëve, atëherë do të thotë fillon një fushatë e zezë, ku fillon nxjerrja e kandidatëve, ku fillojnë ato ai folklori i vjetër dhe shohim do të thotë një do shohim serinë e ardhshme të serialit zgjedhje presidenciale. Unë do kisha nënvizuar dy elemente këtu. Fushatën e nisur herët dhe luftën ndërmjet tre kandidatëve të pavarur. Kam përshtypjen se partitë politike në këto zgjedhje presidenciale po tregojnë shumë të kujdesshme, si duket nuk kanë sigurinë e duhur dhe për atë u përcaktuan për kandidat pavarur të përkrahin do të thotë të nominojnë apo të përkrahin kandidat të pavarur. Dhe kjo është më mirë për të menaxhuar në rast humbje. E kuptueshme është tek partitë, mbase pikërisht kjo ka qenë edhe ta quaj shkaku që janë përcaktuar kështu VMRO, DPMNE-ja dhe nëse Alianca dhe Besa në këtë rast nuk mund të konsiderojnë edhe as humbje as fitore, mbase ndoshta vetëm do të mund të fitojnë nga kjo fushat elektorale, dërsa tek LSDM-ja do të thotë ajo imponua shkaku i koalicionit më të gjerë. E kështu që në këtë mënyrë, edhe nëse humb, mendoj se Mickovski përgatit alibin e tij, edhe nëse humb, në këtë rast do të thotë do të hiqet mbas asaj, ky nuk ishte kandidati jon, dhe ky ishte një kandidat i pavarur, se si duket nuk kishte sigurinë e duhur për të shkuar me kandidat partiak. Edhe pse mendimi im dhe nga perceptimi që kam nga disa hulumtime apo anketa, hulumtime sociologjike që janë bërë, kam përshtypje se do dilte shumë më fuqishëm nëse do kishte dalë shembull siç ishte me kandidatin Gjorçef. Sepse ishte një kandidat që vinte nga struktura, një kandidat i dallueshëm nga i grupacioni që identifikohet me përbërjen e vjetër, por nëse ajo është punë partijake të cilën ato u përcaktuan. Elementi i dytë në këtë rast, dhe mendoj se këtu do të qëndroj pikrisht alibia, do të thotë nesër do të vinë, ne arritëm të nxjerrim kaq vota, po kandidati i pavarur nuk arriti të sjell, dhe kjo na reflektoi tek partia që një pjesë e elektoratit u demoralizua sepse ne nuk kishim kandidatin tonë. Mund tjetë një nga alibit. Elementi i dytë cilin e përmendë është fillimi i fushatës elektorale do të parakohshme. E kam të qartë se tregu mediatik kërkon është në kërkim të elementeve të them shumë atraktive, kërkon që t'i ketë sa më prezent në media, por mendoj se këtu kemi është i gabueshëm ky fakt, sepse sa kam betur do të thotë kanë filluar shumë më herët, me muaj më herët, fushatën, por madje nuk e lënë do të thotë vetëm në paraqitje televizive, po kemi do të thotë njëri nga kandidatët po vazhdon shkon në përfshatra, takon student, takon pensionist, e kështu me radhë që kjo është e dënueshme me ligj, me kodin zgjedhor. Nëse e marrim, nëse nuk gaboj, nëse nuk gaboj, neni 73 do të thotë ka të përcaktuar. Fushata është 20 ditë dhe jashtë kësaj nuk guxon. Dhe këtu mendoj se Komisioni Qendror Zgjedhor duhet të reagojë për këtë situatë të krijuar, sepse është shumë herët do të thotë për të filluar fushata zgjedhore, ndërsa këto e vetmja gjë që ka ngelur deri më tani është do të thotë sa s'kan filluar të shpalosin edhe platformat. Sepse gjithçka tjetër do të dolin. Do të shpëtim, edhe pse të kandidatët kanë mbështetje të fuqishme nga partitë politike në nominimin për kandidimin e tyre për postin e presidentit, vetë kandidatët dëshirojnë të quhen të pavarur. Po këtu do të isha ndërlidhë edhe me profesorin që tha se pse mungoi në këto zgjedhje presidenciale guximi i partive të qesin funksionar njerëz të vet. Që të përgjigjem pyetjes tuaj në mënyrë direkte, ndoshta nuk është për shkak se mungoi guximi, po nis me të analizoj kandidatët një nga një. Për kandidatin e koalicionit qeveritar, mendoj që koncepti
cilën e promovoi qeveria është ajo që e bëri, sado që ne e dimë që Stevo Penderovski megjithatë është në një mënyrë ose në një mënyrë tjetër kandidat partiak, po jo aq i brendshëm dhe aq nga strukturat e brendshme siç kishte edhe opsione tjera për disa ministrat e LSD-mës për shembull që ishin në kombinacion për tu kandidu, për arsye të parimit ose konceptit ose principit të kandidatit mbi partiak që e përkrajnë mbi në 30 parti politike ose 31 parti politike. Mendoj që kjo është arsyeja pse doli Stevo Penderovski me këtë, për dallim prej sepse Stevo Penderovski ta rikujtojmë edhe opinionin është hera e dytë që del në zgjedhje prezidenciale, sepse ky ishte po i njëjti që ishte garante kundër Gjorgj Ivanovit në zgjedhjet paraprake dhe atëherë nuk ishte parimi i konsensualitetit spaku qeveritar ose i koalicionit qeveritar. Gordana Siljanovska mendoj që vëmëroja tani gjendet në një pozitë pavolitshme, për shkak se unë mendoj që për herë të parë pas vitit 2006 do të shënoj vëmëroja humbje në zgjedhje, çfarë do të qenë ato, se deri në vitin 2016 vëmëroja fitonte. Tani sigur kërkon një alibi për humbjen e vet me pretekst që kemi marrë një kandidat jo partiak, i cili apo të humbe ndoshta nuk do të jetë aq tragjike për karrierën politike dhe funksionin e liderit të kryetarit të partisë vëmëros. Ndërsa partitë opozitare shqiptare, duke qenë të vetëdijshme për peshën e vogël që e kanë si parti individuale, llogaritën që me bashkimin e forcave mund, siç e tha edhe Qeshifi, të fitojnë, ndërse nëse humbin, prap nuk do të shkruhet humbja atyre, pra nuk kanë se çka humbin me këtë. Pse është i rëndësishëm ky proces zgjedhor në garën presidenciale, edhe pse e dim që në krahasim me zgjedhjet lokale, posaçërisht parlamentare, zgjedhjet presidenciale nxisin interes më të vogël në opinion, në publik, po shpesh e kam përshtypjen që edhe te vetë partitë politike nuk me aktivizojnë 100% atë maqinerinë zgjedhore që e kanë. Kjo është për arsye që i përmendi dhe profesor Hasani, prezidenti i shtetit, edhe pse është pjesë e ekzekutivit, ose korrektuesi i qeverisë, ingerencat ose kompetencat e prezidentit janë të limituara, mirëpo megjithatë ka një sër ingerencash të përshkruara në kushtetutë dhe në 10 ligje ku merr pjesë në mënyrë direkte presidenti i shtetit. Prandaj është e rëndësishme spari për shtetin ose për gjithë popullatën që të kemi një president që është në vijën integruese. Mos pari mençëm duhet të jesh. Ajo është kondicio sine qua non, po supozojmë që duhet të jetë i mençëm. Definitivisht. Presidenti, edhe pse nuk është në asnjë dispozit ligjore, ndoshta duhet bëhet një kush që presidenti të jetë i mençur. Mirë po, po ashtu duhet të jetë në kohabitacion me ekzekutivin për çështjet strategjike, esenciale të shtetit, sepse ne kemi dy kandidat Maqedonas të cilët në çështje strategjike dallojnë fundamentalisht në koncept në këto zgjedhje. Për shqiptarët nëse parashtrojmë pyetjen, po ashtu është e rëndësishme të analizohet se për herë të parë kemi zgjedhje presidenciale ku garon vetëm një kandidat shqiptar dhe partia më e madhe shqiptare është në koalicion dhe për krah me partitë e tjera të koalicionit një kandidat tjetër bipartiak i cili në rastin konkret nuk është shqiptar. Pse është e rëndësishme? Sepse këtu ose do të konfirmohet koncepti i BDI-s për kandidat bipartiak, sepse ne un jam thellësisht i bindur atë gjithë opinioni shqiptar që edhe në të kaluarën shqiptarët kanë dëshmuar që dinë të votojnë për kandidat për president jo shqiptar, sepse gjithmonë në historinë e Maqedonisë, prej kur ekziston si shteti pavarur, shqiptarët e determinojnë fituesin në zgjedhjet prezidenciale, ose do të delegjitimohet ky parim dhe trupi votues shqiptar në rrethin e parë do të votojë me një shumicë dërmuese kandidatin shqiptar. Pra kjo është një test i demokracisë, kjo është një test i asaj se ku kanë mbërritur çështjet ndëretnike dhe demokratizimi i shoqërisë në masë që të shihet kandidati dhe jo përkatësia etnike ose anasjelltas. Dhe në këtë zgjedhje ne do ta marrim këtë përgjigje. Dhe e ndaj mendimin që është mirë të vazhdojnë në mënyrën se si zgjedhet
prezidenti deri tani edhe në të ardhmen, sepse kishte propozime që prezidenti të zgjidhet në parlament. Në demokracia e vërtetë është atëherë kur është e drejtë për drejtë dhe vetë populli voton dhe nuk është i zgjedhur nga elitat politike. Tani këtë test kandidati që fitoj duhet ta kaloj në te populli. Profesor, a janë krijuar kushtet, a ka koha që në Maqedoni të garojë ndonjë kandidat për president shteti të jetë puro mbi partijak, apolitik? Shef, kjo është një çështje shumë e vështirë edhe një pjegje kështu që asjerë nuk mund të themi, për shumë se ka ndonjë njëri që është puro partijak. Ne shofim sa ajo është e pamundur në një shoqëri që është skajshmërisht e politizuar. Dhe, në esencë, gara e tre kandidatëve nuk është gare atyne individuale, po në esencë është gare e partive politike këtu. Ne mund të themi të nditën se nuk duhet të përzihen partit politike, nuk duhet të ketë, do të thotë, platformat e tyre politike të jenë të ngjashme me atë të partive politike. Mirë pa ju do të jetë një, mund të jetë një listë dëshirash, edhe një vullnet i joni mirë, me thonë. Dhe kur se si nuk e tregon realitetin. Në esencë, pra, lufta në mes tre kandidatëve është luftë në mes tre platformave politike të partive politike në Maqedoni. Do të thotë kemi një parti, do të thotë konservative, me një parti për shembull që në statutin e vetë në mënirë jo kushtetuese tregon se është parti me orientim ekstrem, do të thotë fetar të krishterë, që nuk është e lejuar ajo me ligj, nuk duhet e lejuar. Edhe me një strukturë të etnonacionaliste që e mori një kandidate që është ashtu e elitës socialdemokrate të Maqedonisë, ka qenë ministre dikur, dhe që më atë do të tregon se ja unë kam marrë një kandidat mbi partijak. Ai është vetëm një, ashtu të themi, hyjësive opinionit publik me qëllim që të mblidhen vota më tepër. Për krajën e ka nga VMRO. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me kandidatin e dy partive politike, do të thotë Lidhje Socialdemokrate të Maqedonisë dhe Bashkimit për Integrim, do të thotë edhe në këtë formë kemi të bëjmë me një kandidat të dy partive politike. Ja, nuk është gjë, aty janë 31 parti politike, është edhe ato dia, janë ato të tjera që janë ato të tjera që janë domethënë argat, janë njerëz të cilët merren vetëm për të fotografohen, falin kështu publikisht e them atë, po ajo është. Jo, alternativa megjithatë do të thotë është forca aktive dhe ka numër. Po, mirë, po ata bashkën që janë në zgjedhje do të thotë edhe janë minore në krahasim me Nga ana tjetër kemi, do të thot, kandidatin që është, që deklarohet se i pavarur, mirë po i varur prej 10.000 nënshkrimeve të cilet partit politike i mblodhen për 2 ditë, sa ishte, 3 ditë. Pra, ne duhet të shikojmë thesin e problemin, duhet të shikojmë atë që është substanciale dhe atë që është në esencë. Duhet të lezojmë atë që është emshef, do të thot, edhe atë që është reale, fundi-fundit, asnjë kandidat i cili do të pretendon se është i pamvarën, nuk mund njëherë në shkrimet i mbledh, e për zyti herë nuk mundet të ketë një mas të votuesve të cilët do të japin votën, se nuk është puna vetëm të mbledh 10.000 në shkrimet, është puna nëse të marrësh votën. Kurse, votuesit e dim se të kujt janë të këtyre partive të cilët ja kanë zirë kandidatën, se ka patë, ja, ato 31 parti nuk kanë shkuar rastësisht atje, sepse din fuqinë e vetë sa e ka. Edhe ata kërkojnë përkrahje të një grupacion që është i mbadh dhe që ka votuar. Profesor, kur flasim këtu për kandidat të pavarur dhe të varur, sa faktikisht kandidati mund të jetë i pavarur nga politika e cila ka marrë mbështetje. Këtu konkretisht po bëhet fjalë se kandidatja e VMRO-DPMNE-s, profesoresha Siljana Gordana Siljanovska, tani më ka marrë kritika se po prezanton pothuajse politikën e VMRO-DPMNE-s, sidomos në pranimin apo mos pranimin e emrit të ri të shtetit dhe për marrëveshjen e Prespas. Shimni, unë desha pikrisht do të thotë dhe lidhëm të kjo element kur folëm profesori para prakisht. Maqedonia është shtetë shumë i ri dhe një shoqëri do të thotë e cila i ka disa defekte që do të thotë
megjithatë do duhet kohë për të kaluar. Kur them e re, është një shtet i ri i cili historikun e vetë 30 vjeçar nuk ka arritur do të thotë të krijojë institucionet mirëfillta, nuk ka arritur të krijojë artin e mirëfillt, shkencën e mirëfillt, elemente do të cilët janë substanciale për të krijuar individi. Maqedonia nuk është ta zëm një Shqipëri edhe në rastin do të thot apo një Greqi apo një Gjermani që të dalë një individ si Ismail Kadareja dhe të jetë unifikues. Do të thot me këtë kuptimin e fjalës babai kombi. Kështu figurash mungojnë në Maqedoni, pse? Sepse kemi një akademi shkencash e cila funksionon partiakisht. Kemi një ansambël të baletit i cili funksionon partiakisht. Kemi një shoqat poetëve e cila funksionon partiakisht. Ne kemi një shoqëri jo të politizuar, të partizuar, dhe atë për cilën flasim, Gordana Siljanovska, diku, nëse je në jetën publike, diku do të jesh, sepse ndryshe nuk mund të funksionojsh, ti flasim gjërat realisht si që janë, do të thotë, nuk mund të funksionoj ndryshe, sepse me një herë, do të thotë, ndërlidhesh, është polarizuar deri në atë masë situata, sa që edhe nëse nuk je diku, je i shtyrë, sepse me automatizëm je kundështari i tyre dhe me automatizëm je armiku i tyre. Kështu që detyrimisht do të thotë gjërat imponojnë një orientim të caktuar. Ndërsa, kur e përmendëm do të thotë atë krijimin, Maqedonia nuk ka edhe një mbështetje historike që të ketë krijohet një lider i ri që të jetë unifikues. Rasti i Kosovës, ky Bekim Jashar, kryetari i komunës Skënderajt, vjen nga një familje e cila paraqitet ai në zgjedhje i pavarur dhe gjithë kandidatët tërhiqen. Pse? Sepse është ka mbështetje historike çështja e tij. Edhe këtë realitet nuk e ka. Kështu që do të thotë detyrimisht nëse gjithçka tjetër është e partizuar, është automatikisht për komunën. Për komunën. Shumë lehtë është që edhe mund ka tund ta gjejmë njofi krejt. Jo profesor, nesër do të vijë një realitet i ri. Besoj, jam shumë i bindur se nëse do të ketë zgjedhje presidenciale të pavarura, nëse vllai Adem Jasharit do të konkuroj, gjithë tjerët do të tërhiqen, sepse... Ama ja s'kan konkuru dheri. Po jo... S'kan konkuru, se kemi di parti politike jashtë zakonisht të fuqishme që marrin 70% të elektoratit. Profesor, me qënë se u kapëm për rastit konkret, Samil Ushtaku ka qënë i... në rastin Drenica ka qenë i pa diskutueshëm çdo herë. Bëjmë krahasime të gabuara nuk bëjmë krahasime të gabuara sepse ju e përmendët do të thotë atë gjë. Dhe ai ka qenë i pa diskutueshëm dhe tërhiqet në momentin sepse del një figurë, po ajo figurë, shembull, ne e morëm vetëm si shembull. Kush do të kishte dashur të përballet me Ismail Kadaren në Shqipëri në zgjedhje presidenciale? Ai ta timasim do të thotë, a ka një figurë të tillë Maqedonia që do t'i tërheqë të gjithë nga loja nëse do ishte e paraqitur. Jo, sepse nuk kanë krijuar këto institucionet të cilet përmendëm, do të thotë një diçka të tillë. Sepse qytetari i Maqedonisë kur e sheh një sukses sot, duhet ta flasim realisht, kur e sheh një sukses, ai thotë, pas këtij suksesi qëndron partia. Po mos të kishte ngrit partia, nuk ka sukses. Partizimi i skajshëm. Jashtë asaj vetëm edhe një sent të përmëta. Jashtë a shoqërisë së politizuar, kemi edhe shoqërim plurale shumë të segmentuar, që nuk kupton etnikisht të ndarë edhe duke jashtuar edhe bazat religioze. Më i miri i taborit të kundërt, është më i keqi për taborin tjetër. Kështu që elementi unifikues në këtë rast do të duhet është vështirë të arrihet dhe do të duhet do të thotë mendoj se është ka nevojë ende kohë për të arritur efektin Obama, të cilin e përmendim në zgjedhjet presidenciale të mëparshme që tentoi zotëri Imer Selmani ta hedhë në lojë si të tillë, po me gjitha të spati efektin. Do të shpëtim, sa do të kenë vështirë kandidatët për president në gjatë fushatës gjithore të paraqesin pikpamjet e veta personale, që nuk do të vi në kundrështim me pikpamjet dhe qëndrimet e partive të cilat japin mbështetje kandidatët. Gjatë kampanjës gjithore nuk mendoj që kandidatët të kemë problem të shprehin pikpamjet personale, për arsye se gjatë kampanjës realisht
ato dhe dihet se çka do të prezentojnë dhe testimi kandidatëve nuk bëhet 2 javë para se të përkrahet kandidati ose gjatë kampanjës, po njihen qysh më herët. Rasti Gordana Siljanovskës, ajo gjithmonë me sa e di ka të tu vërtet, besoj që i ka shpreh pikpamjet e veta personale. Fatkeqësisht, thënë gjithmonë kur i ka shpreh edhe pikpamjet e veta personale të gabuara, që edhe shumica prej nesh, po sërish nëse analizojmë edhe nga pikpamjet etnike shqiptare, në pikpamjet e saj janë personale dhe janë të tilla dhe mbeten të tilla të përshëndetura dhe të përkraura edhe nga vëmëroja. Po ashtu, sa i përket çështjes së emrit, për cilën edhe gjatë periudhës së kaluar, po sërish këta 2 vite, derisa baheshin edhe negociatet për çështjen e emrit dhe hiç më larg se sot, kur presidenti aktual ende ban probleme me nënshkrimin e ligjeve duke u thirrë se mënyrë jo kushtetuese është ndryshuar emri dhe për atë arsye nuk mund të nënshkruaj ligj të Republikës së Maqedonisë së Veriut, i kthehen mbrapsht. Mendoj që ky kontinuitet, po qëse zgjedhet kandidatja e VMR-s do të vazhdojë. Me këta do të komplikohen edhe punët e shtetit, si në përfaqësim jashtë, po ashtu edhe për marrëdhëniet dhe proceset reformuese, po edhe ndëretnike brenda në Maqedoni, që pastaj kanë pasoja edhe në kohezionin social, edhe në çështjet ekonomike, edhe në mirëqenien sociale, gjithçka. Po ashtu çështja e kandidatit të LSDM-s, mendoj që Pendarovski edhe në zgjedhjet paraprake kishte hapësirë dhe opinioni, kishte mundësi të ndëgjoj pikpamjet e tij personale, mendoj që shumë pak bile edhe gjatë takimeve që zhvilloi me partitë politike, ai tha që pothuajse s'kam asgjë të shtoj ose të ndryshoj nga ajo çka jam unë dhe çka kam qenë 20-30 vitet e fundit, nuk ka diçka të re që tani brenda natës e kemi zhvilluar si koncept dhe do të luftoj ta realizoj. Të tre kandidatët u thirrën në faktin, pavarësisht janë përkrahur nga parti politike, thirën në faktin që janë mbi partijak ose jo partijak, dhe kjo edhe më tepër do t'ju lejoj atyre komoditetin që t'i shprehin mendimet e tyre, përcaktimet e tyre programore politike. Ajo që ka mendoj që mund të paraqitet si problem në të ardhmen, është me kandidatët pasi t'i fitojnë zgjedhjet për president, dhe atëherë mund të kemi situata, si që mbajmë meni në Maqedonit, kemi pasur situata me disa kandidatë, për shembul, në Gjorgj Ivanovin e ka kandidu Vëmëroja, po ashtu dhe Boris Trajkovskin e pat kandidu Vëmëroja. E ky kandidat ishte aqë i përcaktuar në bindjet e ti personale, sa në fund vetë partia e cila kishte kandiduar, hej që dorë nga i dhe kërkoj falje që ka përkrar një kandidat si a i. Kështu që logarisë që varsisht e si do të ecim punët dhe si do të ecim punët brenda partijake, se mos të harojmë, unë nuk presë që Gordana Siljanovska dhe Kristian Mickovski po të fitoje në zgjedhjet presidenciale, do të kenë ndonjë mos marveshë ose ndonjë konflikt, po unë nuk jam i bindur që 5 vitet e arshme VMR do të ketë këtë kryetar partije. Dhe me një frym tjetër në VMR, atëherë si e si mund të ketë mes kandidatit dhe partisë që e propozon mos marveshë. Këtë janë vetëm teza hipotetike të cilat për momentin ndoshta edhe nuk janë aq relevante për të diskutuar, sa janë relevante çështjet të cilat janë ingerencat presidentit dhe të cilët janë përcaktimet e tyre programore, pavarësisht që ende fushata nuk ka filluar dhe të njëjtat të vendohen vizavi njëra tjetrës për ta pa opinionin se cili prej kandidatëve është më i pranueshëm. Profesor, bashkëforësit e vërejnë këtë dhe theksuan se kandidatët do të kenë atë komoditetin për të pasqyruar pikpamjet e tyre, por shumë çështje të cilat e tangojnë shtetin. Mirë, po që në fillim, edhe pse thamë që fushata ka parazgjedhore ka filluar shumë herët dhe kandidatët për president i kemi gjithandej në media, shumë prej premtimeve të tyre bien ndesh me kompetencat që i ka presidenti i shtetit. Pse po ndodh kjo që në fillim të para fushatës zgjedhore? Zakonisht edhe partitë politike premtojnë, çdo herë do të thotë diçka më tepër dhe ato u dedikohen zgjedhjeve. Domethënë ato e dinë cilët janë problemet në shoqëri dhe prej më përpara përgatiten që të shkojnë këta premtime deri te veshi i votuesve. Do të thonë kemi të bëjmë me një situatë kur
njerëzit pa tjetër që të japin premtime, pa tjetër që të tregojnë populatës se do të kemi një jetë më të mirë, pa tjetër të tregojnë njerëzve se ne do të tualetsojmë jetën, pa tjetër të tregojnë njerëzve se ne do të luftojmë që integrimet europiane të përshpejtohen. NATO jam është një proces i afërt, naturisht se do të eksplorohet më tepër prej kandidatëve. Po ashtu edhe do të thotë mirëqenia sociale, duke marrë parasysh faktin se kemi të bëjmë me papunësi, duke marrë parasysh faktin se kemi mos zhvillim ekonomik, kemi varfëri, edhe këta tema natyrisht se kandidatët do t'i përdorin si një premtim zgjedhjeve me qëllim që të marrin votat. Po ashtu edhe si tezë apo si një temë përhershme do të jenë edhe marrëdhëniet ndëretnike, duke marrë parasysh faktin se kemi të bëjmë me një kandidat që është i dy partive që janë etnikisht të përzierë dhe një numër të madh të partive tjera të cilët janë parti të etnikumeve tjera, për shembull siç janë romët, pastaj bosnjakët, vlehët. Po nga ana tjetër kemi edhe një kandidat, profesorin Blerim Reka, që është i partive politike shqiptare, natyrisht ai do të jep nuansa fushatës së tij duke e përdor atributet etnike, duke përdor situatën në të cilën janë shqiptarët, do të thotë format e diskriminimit, duke aluduar në atë se do të ketë zhvillim ekonomik, se do të ketë drejtësi sociale, se do të ketë përfaqësim më të madh të popullatës shqiptare, do të thotë në qendrat e ndryshme, në konsulata edhe në ambasadat e Republikës së Maqedonisë në botë, dhe në këtë mënyrë pra do të ofron platformën e tij zgjedhjeve. Dhe mendoj se në këtë drejtim ai pikë së pari do t'i drejtohet elektoratit shqiptar. Edhe në këtë formë mendoj se është profesor i njohur, është një diplomat i njohur dhe mendoj se do të merë një numër të madh të zgjedhësve shqiptarë do të përcaktohen për atë. Profesor, kur jemi te kompetencat e presidentit, kandidatja e VMRO-DPMNE-s, Gordana Siljanos, ka thotë se detyrë obligim primar i saj, nëse fiton në këto zgjedhje, do të jetë ndryshimi i kushtetutës, me që si pasaj kushtetuta aktuale nuk mundëson shtetin demokratik funksional. Si do të arrijet një premtim i tillë, kur jepet në prag të zgjedhjeve presidenciale? Po ta kishte thënë ndonjë kandidat për kryetar komune atje në Gjevgjeli apo në Vallandov, në një fshati nga ato komunat e vogla, do e kisha kuptuar, po profesoresha është një profesoresh pikërisht do të thotë lëmisë shkencave juridike dhe e di se nuk dyshoj se e din se kushtetuta ka një procedurë shumë gjerë për të ndryshuar dhe nevojitën 2/3 e votave. Me gjitha të, në gjithë daljet e deri tanishme, qëfar vërej dhe në ditën pas kongresit VMRO-DPMNE-s në Struk, qëfar vërejtëm, një mesaj shumë të qartë, sepse Gordana Siljanoska do të jetë kandidate e cila do të vazhdoj rrugën e trasuar deri tash do të thotë nga VMRO-DPMNE-ja, respektivisht do të jetë një pasuese e denjë e presidentit aktual Gjorgje Ivanov. Do të dhe ky është mesazhi kryesor cilin ajo përpiqet ta jap, si në qëndrimet për sa i përket marrëveshjes së Prespës, si në qëndrimet ndaj ekzekutivit, si në qëndrimet ndaj nënshkrimit ligjeve, kështu me radhë, do të thotë në disa çështje të cilat janë diskutabile, ajo ka treguar do të thotë një qasje të drejtë për drejtë se do të vazhdoj njëjtë si kurse ka funksionuar presidenti Gjorgji Ivanov. Ndërsa kur jemi të ky element tash, të presidenti Gjorgji Ivanov, në një televizion të huaj pikrisht do të thotë këtë element e zbërtheva, në momentin kur më pyetën se cili duhet, si duhet tjetë prezidenti, thash nuk di si duhet tjetë, po di si nuk duhet tjetë prezidenti i arshëm, dhe pikërisht do të thotë një shembull më tipik se si nuk duhet tjetë prezidenti i arshëm, jo për shqiptarët, po në përgjithësi për interesat e shtetit, në përgjithësi do të thotë për funksionimin e shtetit, për funksionimin e ligjit, funksionimin e së drejtës, rast më i mirë se ç'është Gjorgje Ivanov, deri më tani nuk ka pasur.
Dhe prej këti pozicioni mendoj se, por me siguri është edhe qëndron pikrisht aty ideja që të ngrejnë pikrisht atë element që ka idenë, përkrah idenë të cilën e kanë trajsuar, mbase edhe analizat sociologjike i qojnë direkt tek ajo se një pjesë e qytetarëve pikrisht përkrahin këto ide, dhe ndoshta ai është targeti ku ata mendojnë se është ajo, si ta quajmë, ai grupi i të papërcaktuarve që në këtë rast do të thotë mund të jenë përcaktues për atë, por unë thjesht do të thotë ngrej dyshime shumë të mëdha se kjo fushat, ky tip, kjo qasje do t'ju jap sukses. Por mbase shihni, do të thotë kur flasim për menaxhment, kur flasim për fushata, kemi do zgjatem vetëm edhe 2-3 fjali, kemi do të thotë disa lloje të fushatave elektorale. Kemi fushatë elektorale për të fituar, kemi fushatë elektorale për të ruajtur elektoratin. Ndoshta pikrisht kjo parti është përcaktuar për këtë tip fushate që të ruaj, dhe ndoshta fundi do të tregoj, ndoshta nuk është qëllimi i parë primar do të thotë fitoria, sa mund të jetë qëllimi do të thotë që të ruaj pikrisht atë trungun e votuesit vëmërovist në Maqedoni. Në shpëtim, sa mund të jetë ky një premtim i guximshëm i Siljanovskës, në veçanti për mos njohjen, mos respektimin e marrëveshjes së Prespës dhe mos njohjen e emrit të ri të shtetit, dhe mund t'i kthehet kjo bumerang saj dhe plus partisë të cilë e mbështetë. Mendoni të këtë bumerang në zgjedhje ose pas zgjedhje, po që se zgjedhje si presidente. Nuk e di sa do të këtë bumerang në zgjedhje, për shkak se vëmëroja dhe ajo thiren në përkrahjen që e kanë në popullat gjatë referendumit. Dhe interpretimi referendumit është pashtu një qështje interpretimi tani, si që është një qështë interpretimi si para kusht për ndryshimet kushtetuse ju banë për ndryshimin e emrit. Ne ditëve të fundit vazhdimisht po e dëgjojmë liferimin e vëmëros që në referendum LSDM-ja kishte 28% përkraje të votuzve. Dhe po që se analizojmë numrat vërtet, matematikisht del se aq, sepse 600.000 nga 1.800.000 votus, mirë po, kjo duhet të provohet në zgjedhje, për shkak se kishte shumë para kushte që solën derit e ajo përkraje. Para kushti kryesor, është se vërtet dihet botërisht që në Maqedoni ne nuk kemi prezent 1.800.000 votus. E para e dyta, ne nuk e dim se sa do të jetë dalja në zgjedhje presidenciale për ta pasur kush çfarë përkraje do të ketë. Mirë po, për gjithë ata votues të denjë të vëmëros, për gjithë ata votues të cilët janë kundër ndryshimit të emrit, dhe unë nuk mendoj që numri i Maqedonasve është i vogël, të cilët nuk e përkrahen ndryshimin e emrit realisht, mendoj që kjo kandidate u shkon për shtati. Dhe gjithë ata të cilët e ndajnë këtë mendim do të votojnë për Siljanovskën. Pra, nuk do të ketë kthjellje kaq të madhe të popullatës maqedonase dhe të elektoratit të trupit votues që të mos e votojnë Siljanovskën, për shkak se kjo me këtë premtim i bën dëm Maqedonisë, siç ne mendojmë se i bën dëm Maqedonisë. Dhe mendoj që po që se fiton, kjo vërtet mund të jetë edhe më tepër e dëmshme për shtetin sa që është presidenti aktual. Se kjo me siguri do të shkojë edhe më tepër në ngritjen e zërit, në bërjen zhurmë, në organizimin e lloj-lloj debateve, tryezave të rrumbullakta, konferencave në Maqedoni dhe jashtë për ta sensibilizu opinionin ndërkombëtar që Maqedonia si është bënë e padrejtë. Dhe nuk do të shohim kur gjatë tjetër përveç se një periudhë 5 vjeçare ku presidenti i shtetit do të ankohet, mirë po zëri i saj do të hasë në vesh të shurdhër, për shkak se kjo punë është kry dhe nuk zhbahet më. Profesor, më falë që për ju ndërprej, këtu kam pojene se nëse e marim që 11 ligje që aktualisht kanë betë pa në nëshkrimin e presidentit, plus 3 të cilë tani e kanë plotësu kushtet. Që do të shrit në numri në 14. Mi po të marim këtë si një
fakt lecus se është presidenti më është në fund të mandatit. Çka, pse këto manovrime nga një kandidat për president, nëse që në start, që në fillim të qëndrimit e vës, ajo është palos se nuk do të pranoj emrin e ri dhe do të jetë për një zhbërjen e marveshjes së Prespës. Pikrisht, edhe kandidatja e tanishme e Vëmëros shprehet njësoj që nuk do të pranoj, me atë që unë besoj, spari që nuk do të fitoj në zgjedhje, e dyta, po që se fiton në zgjedhje, do të gjendet, ajo do të gjendë një modus, si që gjendi modusin Greqia, për t'i pranu qytetarët e Republikës Maqedonisë kur në pashaportin tonë shkruan te Republika e Maqedonisë dhe ata nuk i vulosin pashaportat, po i vulosin disa letra që jepte shteti grek. Kjo do gjejë një formë që mos baje problem sepse në atë mënyrë shumë shpejt do të bllokohet sistemi politik. Në qoftë se ju për çse cilin ligj sjellni situatën që të votohet një herë në përkomisione, pastaj të lexohet përse dyti në parlament, pastaj të lexohet dhe të votohet përse treti, pasi të ndoje veto ligjit presidenti shtetit, edhe ajo do t'jetë e vetëdijshme që kjo nuk i ndihmon shtetit dhe funksioni i saj paraqitet si barriere shtetit. Prandaj mos i hym këtij skenari sepse mendoj që realisht shansat që kandidati Vëmëros të fitojë në zgjedhje nuk janë reale. Ma tepër janë reale dy opcione, ose të fitoj kandidati qeveritar, ose të dështojnë zgjedhjet, po që se nuk arrijet cenzusi. Dhe mendoj që këtu edhe duhet të fokusohet edhe debati dhe mënyra se si do cilët Vëmëroja. Besoj që nuk do të ketë bojkot të zgjedhjeve prezidenciale në rrethin e dytë, siç disa zëra brenda Vëmërose paralajmërojnë, po që se e hetojnë që do të ketë ndë një humbje të thellë. E tani ai dallim mos shpekulojmë se është jo falemderus, mirë po nga sondazhet që bëhen tani dhe nga analizat, mund të jetë prej 100 deri në 200 mijë vota dallim mes. Në takimin e fundit të liderit të opozitës Mickovski me kryeministrin Zaev, Mickovski vënë në sprovë zgjedhjet presidenciale duke kërkuar plotësimin, sigurimin e kushteve për zgjedhjet presidenciale. Është kjo një mekanizëm i opozitës maqedonase për një të them bojkot më të lirë? Shifeni, nuk besoj që do të mrihet këtu dhe do të arrihet ky qëllim. Për ndryshe ligji për zgjedhjen e presidentit të shtetit, pothuajse në çdo cikël zgjedhor dhe vërtet ka pasur ndryshime dhe plotësime nga vitin 94, 99, vitin 2004 po ashtu. Kështu që shifet tani do të shifet nga grupet e punës që do të bëhen se çka në realitet kërkojnë, mirë po në të njëjtën kohë ne sot kemi edhe instalimin e monitoruesve ndërkombëtar që paralelisht me monitoruesve të brendshëm do të bëjnë ndjekjen e procesit zgjedhor nga fushata e deri në ditën e zgjedhjeve, që mendoj se vërtet Maqedonia duhet edhe njëherë ta jap testin që e dha në zgjedhjet paraprake që është e gatshme të organizojë zgjedhje fair demokratike dhe të lira, jo për hir të presidentit, po për hir të perspektivës tonë që na pret dhe marrja e datës për hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Po për dallim nga kandidati i opozitës maqedonase, kandidati i përbashkët i partive të koalicionit qeveritar nuk ka ndryshuar rrugën, premton emrin e ri, marrveshja e Prespës, antarësimin në NATO, projekte për të gjithë, ngritja e cilësisë së jetës, zhvillimi ekonomik, sa këto do të jenë në favor gjatë fushatës zgjedhore për këtë kandidat? Natyrisht se është më progresiv, më larg famës, do të thotë shef më larg se kandidati i Vëmëros, edhe kjo është një përparësi, edhe mendoj se një pjesë e madhe e votuesve do të shikojnë përpara, do të thotë do të shikojnë perspektiva qytetare, jo të merren me çështjet e inateve, do të thotë edhe me çështjet e luftës ashtu ndërpartijake në mes Vëmëros dhe Lidhjes Social-Demokrate të Maqedonisë, sepse kjo luftë e tyre është 10 vjeçare, ndoshta 30 vjeçare dhe ka sjellë një numër të madh të proceseve regresive në shoqëri. Ata do me thonë duke akuzuar njëra tjetërën, njëherë një 10-15 vite janë marrë me Universitetin e Tiranës. Pasaj një 23-4 vite, 25 vite janë marrë me problemin e Greqisë, me emrin. Po të ishin zgjedhë këto probleme që në fillim, ne do të ishim në Unionin Evropian dhe në NATO para 20 vite, para 15 vite. Dhe nuk do të vinim në këtë situatë që kemi arë tash, do me thonë që njerëzit një farforme të ikin për shkak të një sistemi shëndetësor katastrofik, për shkak të një, ashtu të themi, një politike sociale, do të thot,
jesh zakonisht të keqe, dhe me thonë ku punëtorët social rrinë në për zyra edhe vendosin për fatin e njerëzve që s'kanë bukë për shemo. Nuk shkojnë në për shtëpi të tyre t'i shofin si e tojnë, po ata të cilët nuk kanë bukë shkojnë dhe punëtorët social, që është një paradoksë, me thonë. Mos flasim për shëndetësinë, mos flasim për arsimin, mos flasim për ekonominë. Pra, kjo është prodhim i kësaj lufte, do thotë të pa kompromis të këtyre partive politike, të këtyre forcëve politike, para së gjithash forcëve politike maqedonase, të cilët kanë qenë përherë shumicë në parlament, të cilët kanë pat kryetarin e shtetit, kryetarin e parlamentit deri më tani, kryetarin e qeverisë, edhe ashtu të themi punët e paguara që janë bërë në shtet, edhe lëvizje e parave ka lëvizte ata, do me thonë, nuk ka lëvizte ne. Dhe ata kanë qenë vendimara si farfoni. Kurse ati që përmenda që ju se, ja, i bëjnë, presidenti i bënë dëm shteti, do me thonë. Aja shtet në politika i është dëm kolateral, ansor, do me thonë. Ne dim se kemi raste kur bëjnë zgjedhjet presidenciale, shërbimet e ndryshme, kur disin edhe grushtetet e rrejshme, kur disin edhe vrasin e qytetarëve dhe sulmje me bomba, edhe ajo është rast, do me thonë, dëm ansor. Kryesore është si ata do të modelojnë edhe si do tjetë, sa do tjetë e aftë propaganda që të tërhjek një numër më të madhë të votuese. Pra këtu, votuesi është në qenër të vëmendjet qëfar i pëlqien ati të ndëgjoj, do me thonë. Dhe ne dim se populata jonë më të ja përdonë që të ndëgjoj afera, do në të ndëgjoj spion, do në të ndëgjoj se ka tenderet, ashtu kjo parti ka bë këtë dëm, kjo ka bë atë, të meret me përgojime, dhe asnjëherë nuk e mëton kualitetin, asnjëherë nuk e mëton, do më thonë të shof më larkë pak, të shef më shefësit e politikës, edhe mos të bi në gratsk, do më thonë të voton vazhdimisht njërzit të cilët nuk janë të dejë. Kërë flasim ne për kandidatin e lidhje social-demokratit të Maqedonisë, nuk ka pat ndonjë paraqitje vitet e fundit që ka qenë bie ndesh me marrëdhënie ndëretnike, nuk ka pat, nuk tregon se është njëri racional kështu, edhe një farforme është më i pranushëm në krahasim me kandidatin e VMRO-s. Profesor, për dallim nga dy kandidatët të Maqedonas, kandidati i pavarur Bleri Mreka thotë që në fillim se ai dallon nga dy kandidatët e tjerë edhe në pikpamjen e rregullimit të mbrëmshëm të shtetit. Ai thotë se në vend të një shoqërie për të gjithë, ai do të angazhohet për shtet për të gjithë. Shtet kemi, por republikë jo, thotë Bleri Mreka. Do të thotë është një koncept interesant i parashtruar, që ndërlidhemi për ati elementi që paraprakisht folëm, reflekton në ide të dy partive të cilet e përkrahin, kuptohet një lidhje e tillë do të ekzistoj, sepse veçmë është krijuar këto dy parti mbështesin. Unë duhet them se nëse do flasim do të në aspektin e funksionit të prezidentit, profesori mendoj se këtë funksion e njeh base më mirë se dy kandidatet e tjerë, sepse i takon pikrisht do të thotë ati asaj lëmis të që ndoshta ka takim më shumë drejtës ndërkombëtare publike apo shkencave diplomacisë atje, do të thotë cila pikrisht do të thotë hyn në atë segmentin e kompetencave që i ka prezidenti. Mendoj se profesori është në një përparësi sepse nuk është nën presionin psikologjik të humbjes edhe të fitores. Dhe kjo i jep një komoditet pak më të madh, i jep një komoditet që të krijoj do të thotë të artikuloj mendime, nuk e ka problem shumë, edhe nëse ndonjë nga mendimet nuk do i pëlqej ndonjërs nga dy partitë të cilat e përkrahin sepse ajo nuk do të reflektojë në humbjen apo në fitoren. Përderisa tek dy kandidatët e tjerë do të thotë ajo gjë shkon me milimetra, atë për cilën thamë edhe paraprakisht sepse tek dy kandidatët e tjerë do të thotë ideja është kush do e jap mesazhin cilin don ta dëgjojë qytetari. Qytetari jon, edhe unë jam dakord, qytetari jon ka dëshirë që të dëgjojë lajme kronike, lajme zeza,
në përgjithësi, sepse pyetja pse në këtë rast është sepse ky qytetar do të thotë për 30 vjet pluralizëm sa bën 28-29 vjet pluralizëm, me ato ofertë është mësuar. Dhe kur flasim për zgjedhje, me automatizëm ai fillon të mendojë në këtë mënyrë, është krijuar ai konstrukti i mendimit, do të thotë mos ta quaj hejterizëm, po i mendimit zi apo mendimit negativ, do të thotë në fushat, pse, sepse deri tani unë të paktën për sa vite do të thotë merrem që profesionalisht me çështjen analizës fushatave, shumë pak të vogla janë rastet cilët, do të thotë nga partitë e mëdha, mos them janë inekzistente, ka pas oferta serioze, larg pamse, dhe me ide konkrete se çfarë dëshiron të realizojë. Dhe nga ato oferta të cilët janë ofruar, si në zgjedhje presidenciale, si në zgjedhje parlamentare, si në zgjedhje lokale, nëse pas 4 vitesh, kthejmë faqen nga ana tjetër dhe bëjmë një analizë të thjeshtë të asaj oferte të vogël të cilën e kanë dhënë ata, realizimi është shumë i vogël. Dhe na mungesë të argumentit, atëherë paraqitet nevoja që në fushatën e ardhshme sërish të kërkojmë elementin negativ tek kundërshtari. Profesor, pak më parë cekat se vota elektoratit shqiptar në të shumtën e rasteve determinon edhe fituesin në zgjedhjet presidenciale. Deri më sot, 2 nga 3 kandidatët e mundshëm për president, të cilët po ngarojnë edhe zyrtarisht, kanë kërkuar mbështetjen si të votuesit Maqedonas, po ashtu edhe ati shqiptar. Një gjithë të tjilë, ende nuk e ka bërë vetëm kandidatja VMRO DPMNE-s, Gordana Siljanovska. Sa është reale që këta kandidat të presin mbështetjen edhe tek etnikumi tjetër i kampusit të votuesit? Po pikrisht e bajnë kërkesën deri te etnikumi tjetër, ata të cilët realisht të presin mbështetje, dhe ose nuk e ban fare, ose e bën pro forma kandidati cili realisht nuk pret shumë për krahje. Ne dim që jo vetëm Gordana Siljanovska, po edhe vetë partia VMRO, momentalisht gëzon 0% për krahje në elektoratin shqiptar, si pas zondazheve të periudhës kaluara, të disa me radhje, vetëm një. Që kjo është realiteti, që ka do që të thotë Siljanovska për t'i ftu shqiptarët, mund vetëm të shkaktoj të ahumbe ndë një vot e Maqedona, si që jo që fiton ndë një vot shqiptare e para dhe e dyta. Kjo në mënyrë indirekte e bëri një tentim që të pëlqej, ose s'paku ta neutralizojat përshqypje negative që e kanë shqiptarët për të personalisht, me ato storjet e veta që i tregoj që ka miq të familjes e të vllajt të saj shqiptarë të cilët janë ndërmiqtë më të mirë e ku e dion. Mirë po kjo mendoj që nuk do të ketë kurfar efektit e elektoratit shqiptar, sepse elektoratit shqiptar ose do të orientohet për njërin prej kandidatëve, duke u nisë nga profesori Blerim Reka, Stevo Pendarovski, ose ndoshta një pjesë dhe fare nuk do del në votime. Unë e thash në fillim, do të elaboroj pak ma tepër këtë konceptin e presidentit vis-a-vis qëndrimit të shqiptarve, sepse në kushtet këtila si që kemi, pavarësisht që ligji për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Maqedonisë së Veriut tani, cenzusi u zbrit nga 50 deri në 40%, për sëri kjo është një cenzus i lartë, duke pas parasysh mungesën e votuesve real që gjenden në Maqedoni dhe të arrijën 750.000 vota, është e pa mundur, po që se shqiptarët nuk marrin pjesë në këto zgjedhje. Kjo që tani parashtrohet pyetja, shqiptarët gjithmonë kanë qenë determinues se kush do të jetë presidenti. Asnjëherë nuk kanë qenë determinues për ta tregu edhe më tepër peshën e vetë të votës politike, për ta determinu që askush mos bëhet president. Dhe pas kësaj do të ishte ajo e treta për ta konfirmuar ndoshta në një cikël të ardhshëm zgjedhor presidencial, që tani nuk u bë, që të ketë një kandidat konsensual ose më shumë partijak ose të koalicionit më gjërë qeveritar ose pse jo edhe me opozitën, po të jetë shqiptar. Tani këto janë ato fazat që i duhen një shoqërie, i duhen edhe Maqedonisë të kaloj, derisa në realitet elektorati Maqedonas të jetë në gjendje të votoj
masovikisht një kandidat shqiptar, për shkak se ne kemi pas raste përjashtuese, siç përmendi edhe profesori, me rastin e kandidatit Imer Selmani, cili mori 150.000 vota, një numër i mirë i këtyre votave që janë vota makedonase. Për shkak se programi ose platforma të cilën e paraqiti para opinionit ishte kryesisht koncept qytetar dhe jo për të drejta kolektive etnike kështu me radhë. U fokusua ma te për natë. Roli i presidentit në këtë drejtim është simbolik, po shumë i rëndësishëm, ani se simbolik, se ai në ingerencat e veta të përcaktuara me ligj, ka politikën e jashtme, të përcaktuara me ligj, ai vërtet është i kufizuar, është përfaqësues i shtetit, përfaqëson shtetin, kryesisht jashtë, ka është funksion protokolar, është i rregulluar me ligjin për nënshkrimin, ratifikimin dhe realizimin ose përmbarimin e marrëdhënieve, këtyre marrëveshjeve ndërkombëtare, ka disa ingerenca në Bankën Popullore, në agjencinë zbulim, po emrimin e ambasadorëve dhe shkarkimin e tyre. Në Këshillin e Sigurimit po ashtu emëron antar trem duket, në Këshillin Republikan Gjyqësor po ashtu propozon antar, dhe pak a shumë këto janë ato ingerencat të cilat i gëzon në presidenti i shtetit, mirë po me një aktivitet madh politik, me një fushat gjatë mandatit të vetë, jo gjatë fushatës parazgjedhore, shumë ma tepër mund të bëjë presidenti në relaksimin e marrëdhënieve ndëretnike, në kohezionin social, në promovimin e vlerave demokratike. Në një fjalë, dhe bashkimit dhe jo përçarjes. Definitivisht. Kështu që mendoj që ta rekapituloj edhe njerë të ndalem në pyetjen tuaj, se sa prej kandidatve mund të presin vota prej etnikumeve tjera. Mendoj që tani shqiptarët do të vendosin se cili prej kandidatve se sa do të ketë përkrahje kandidati qeveritar për ta kalu cenzusin zbashku me opozitën, po që se nuk i bojkoton, në rrethin e dytë, po së shërish, për shkak se cenzus i vlenë dhe në rrethin e dytë, për dallim prej shumë shteteve, ku në balotaj dy kandidatët nuk kërkojnë ma cenzus, po ai që ka ma te për zjedhet, në Maqedoni duhet përsëri prej dy kandidatëve, shuma e votuzve, ose votave, votuzet të dalën në zjedhje, ta kaloj 40%, që është e vështirë, po që se shqiptarët nuk marrin pjesë. Ne deri tani kemi dëshmu që gjithmonë vota shqiptare ka zjedhë presidentin, asnjëherë nuk kemi dëshmu që vota shqiptare e blokon zjedhën e presidentit. Profesor, sa do të ketë vështirë kandidati shqiptar për ta joshu votuesin Maqedonas për ta marrë për krahin e tyre? Në rastin konkret e kandidatit Dirim Reka. Mendoj se është e vështirë, duke marrë parasysh faktin se kandidatët Maqedonë vazhdimisht kanë votuar, do të thotë, kandidatët Maqedonë. Mirë po, kur është fjala për kandidatët Maqedonë, vazhdimisht presidentin edhe presidentin Ivanov në të dy rastet vendimtare kanë qenë vota shqiptare. Ne mund të themi andej këndej se ka bojkutuar Kije, ka bojkutuar Aj, mirë. Në rastin e Boris Trajkovskit, në rastin e Kiro Gligorovit, në cilën cikl presidencial, vota shqiptare kanë qenë përcaktuese. Ma kështu, ma reliefe, ma ilustrative ka qenë rasti i dytë i Gjorgji Ivanovi, do me thënë mandatin e dytë, kur ai ma u tregua si një figur, do me thone, dështuar, mos të themim gjera tjera, do me thone, nuk në ka hije të përdorim ndo një atribut të kjeq, edhe përsëri vëmëroja gjithi forma që të tërjek partin demokratike shqiptare që t'i japin votër, do me thone, bile flitet ndej këndej se edhe bashkimi demokratik për integrim, do me thone, një pjesë e tyre në mënirë të heshtu dhe kam votuar. Gjë që mund të vim në përfundim se edhe vëmëroja gjenë forma, gjenë mënyra, do të thënë që të josh disa parti politike shqiptare për intereset të ndryshme që të përkrajë. Andaj, prej fillimin e nuk duhet shumë të jemi optimist se gjëra do të lëvizin ledë, me thënë, sepse ka format të regullta të veprimit politik që janë negociatat, lobimet, andaj këndej bisjedat, marveshet, por ka edhe forma jo të regullta. Edhe ka forma jo të regullta, që janë, do me thonë, format jo të regullta, dijen ata që janë pra
intereset e ngushta partijake, intereset e liderve, ndonjëherë qarkullon edhe do të thotë edhe paraja, qarkullojnë edhe prendime të ndryshme, pra do të ketë një luftë që është edhe mbi tokë edhe nën tokë. Do të thonë këta janë forma të dëshmuara, do të thotë përveç atyre që janë më të shkruara në librat e shkencave politike, do të thotë në ligjet e ndryshme, ka edhe forma të tjera të cilat janë të pashkruara. Pra mirë po që e arsyetojnë qëllimi kryesor që e ka të fitoj kandidati. Profesor, sa janë gjasat reale të kandidatit shqiptar për president të kalojnë në raundin e dytë? Mendoj se në këtë realitet është jo pak e vështirë, por shumë e vështirë. Shumë e vështirë sepse gjërat ishin polarizuar paraprakisht dhe kyçja e profesorit do të thotë në këtë garë mendoj se ishte kyçja në një garë e cila ndoshta jo epilog, po dihet një gjysë epilogu i cili mund të jetë. Për situatën, për të krijuar do të thotë imazh, e sidomos të një kandidati shqiptar, për një situatë të tillë do të thotë duhet punuar shumë më herët. Shumë më herët në kuptimin do të thotë një fushat shumë më e gjatë, e cila fillimisht do të thotë duhet të ngrej individin mbi etnikumin, sepse dihen ato stereotipa, dihen ato elementet të cilët janë të pranishme tek komuniteti Maqedonas. Komuniteti Maqedonas është më i ngurtë në aspekt të votimit të kandidatit shqiptar, ose edhe, po, sidomos kjo është më e shprehur tek shqiptarët, më pak e shprehur do të thotë për komunitetet tjera, shembull, më shpejt të këshin votuar një boshnjak se sa një shqiptar, apo një turk se sa një shqiptar, e kështu me radhë. Mendoj se von u kyç në këtë loj për të krijuar ndonjë avantazh eventual, do të thotë, sepse megjithatë pozicionimet ishin krijuar shumë më herët. Shumë më herët kur dihet e parës, do të thotë, gjithë lufta shkon kur është krijuar ai koncepti në trurin e çdo qytetarit se lufta prezidenciale bëhet mes maqedonasve. Lufta do të thotë për kryetar komunën Tetov bëhet mes shqiptarëve. Do të thotë janë krijuar këto mendime fiktive që nuk ndryshojnë. Dhe për të ndryshuar këto të njëjta duhet shumë më herë do të thotë fushata të cilat janë pak më të përbëra, janë fushata më specifike për krijuar imazhin e individit, për të krijuar autoritetin, për të krijuar grupin, për të krijuar grupet e tjera të cilët do i vijnë në mbështetje e kështu me radhë. Mendoj se është në këtë moment është mjaft e vështirë. Mirëpo si ofertë është kandidati i mirë. Jo, nuk e diskutojmë. Po flitet për një vështirësi të kalimit të kandidatit shqiptar në raundin e dytë. Tani edhe në këtë para kushtet. Këtë më fal se ndërpres. Këtë me sa e dëgjova do të thotë në njërin nga televizionet e pranoi edhe vet kandidati profesor Reka se gjasat i ka shumë të vogla do të thotë për raundin e dytë. Profesori foli për numrin e mundshëm të arritjes së votave. Nëse i kemi të gjitha këto parasysh, u hap edhe në këtë para fushat ideja për ekzistimin e një vice president në Maqedoni. Do të kishte zbutur sa do pak kjo një situatë, një... Sa do të kishte peshën po, konkretisht në Maqedoni? Tani për çështjen e nën kryetarit, që hapet si debat për periudhën në vijim pas këti cikli zgjedhor, definitivisht që ka argumente pro dhe kontra. Unë do t'i përmend vetëm dy, për të dalë pastaj prapë te kjo për çka diskutuat tani për gjasat sa janë të profesorëkës të kalojnë në rrethin e dytë. Çështja e nën kryetarit ose nën presidentit të shtetit si argument pro, po që se shkojmë me parimin e badenterit ose votimit të dyfish që e kemi tani në parlament, do të kishte ndihmu në vënjen e veto suspenzive për ligjet të cilat kanë të bajnë me çështjet e shqiptarëve. Dhe kjo është një argument pro, të cilin e kam dëgjuar edhe nga opinionistë tjerë, edhe nga
ekspertët cilët merren me këto çështje, që mendoj që do të kishte një efekt pozitiv, duke pas parasysh gjithmonë rolin e presidentit, se roli i presidentit në ekzekutiv është i limituar, dhe tani, po që se jepet e drejta e vetës suspenzive nën kryetarit, e cili tjetë shqiptar, do të lunte këtë rol. Dhe e dyta po ashtu, që në një mënyrë do të normohet spaku në sensin indirekt koncepti i shtetit dy etnik. Për shkak se dihet që po që se institucionalizohet pozita ose institucionin nën kryetar, a i do tjetë i rezervuar për shqiptarët. Dhe në këtë rast, ne do të kemi gjitha komunitetet ose bashkësit etnike që jetojnë në Maqedoni, po kemi një president dhe një nën president. Njëri do tjetë shqiptar, qëtëri do tjetë Maqedonas, ose njëri do tjetë Maqedonas, qëtëri do tjetë shqiptar. Kjo e dyta, që e përmenda si e argument pro, në të njëtën kohë mund tjetë dhe argument kontra, ose kunder, për shkak se vërtet lufta etnike shqiptarve në Maqedonin e 27 viteve të fundit, gjithmon ka qenë luft për të drejta të barabarta. Gjithmon ka qenë ai preteksti që shqiptarët janë qytetarë të rendit të dytë dhe ne nuk kemi mund të realizojmë plotësisht të drejtat kolektive. Komisioni antidiskriminimit nuk ka funksionuar ashtu siç nuk funksionon dhe tani, Komisioni për çështje ndërretnike po ashtu, për marrëdhënie ndërretnike nuk e ka kryer punën e vet dhe pjesën më të madhe të kohës fare nuk ka funksionuar. Dhe mos të institucionalizohet që me nën kryetarin shqiptar automatikisht të vulloset pozita e qytetarit të rendit të dytë për shqiptarët, dhe tjetë me marveshje, tani dhe me ligjë, që nën kryetari duhet që shqiptarë. Sepse unë besoj që një ditë, dhe ajo ditë besoj që do tjetë shumë shpejt, në dhe në qështje vitesh është, kur presidenti i shtetit do tjetë shqiptarë. Dhe deri atëherë, shoqëria e Maqedonisë së Veriut, ti ke të kaluar të gjitha barierat ndëretnike, e di që është ma te për idealiste, se sa që është një realitet, sepse ne se kemi pakët dekada me radhë që të shpresojmë që do të ndodhë, po spako është një vlerë për cilën ne gjithë duhet luftojmë si intelektual. Se cili prej nesh ka dhe përvoja personale jashtë shtetit dhe e dim se si funksionojnë shoqëritë demokratike. Kur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës arriti një përfaqësuesi pakicës etnike ose i komunitetit afrikano-amerikan të bëhet presidenti i shtetit dhe me ata të bëhet presidenti i shtetit më të fuqishëm në botë, mos të harrojmë, çka ka, çka i mungon një shqiptarit, posaçërisht se tani kemi pa numër njerëz të aftë me përvojë, dije dhe guxim që mund të ushtrojnë me shumë sukses postin e presidentit dhe shumë më tepër me sukses e president të kaluar të cilët i ka pas Maqedonia. Tani kjo është argumenti kontra se po që se institucionalizojmë në kryetarin shqiptar, atëherë aspiratat shqiptare për të pas një president vetin do të shuhen me këtë. Sa i përket kalimit të profesor Blerim Rekës, kolegu tim në rrethin e dytë, pajtojmë me mendimet para prake që tani ky relaksim që do të humbi ose do të fitoj i jep një komoditet për të shpalos programin e vetë. Kjo i ban dhe favor partive opozitare shqiptare, mos të harrojmë, për ta pa peshën e tyre reale politike dhe legitimitetin e tyre para elektoratit, për shkak se partit Besa dhe Alianca për Shqiptarët asnjëherë nuk kanë dalë në zgjedhje bashk, si që dolën tani me këtë koalicion para zgjedhor. Dhe kjo është një tentative tyre për ta konfirmu për krajën të populata dhe 150.000 vota po ti merë profesor Blerim Reka, kjo nuk e kalon në rrethin e dytë. Po kjo për këto dy partit do të thotë shumë, se këto në zgjedhjet e ardhshme parlamentare, me këtë kapital do të shkojnë, duke thanë që ne i kemi 150.000 vota, kurse BD-ja ka ma pak, nëse i thirën në votat e zgjedhjeve të fundit parlamentare. Nuk mund të numrohen. Po unë prapë mendoj që nuk mund të numrohen, sepse tani zgjedhja për president dhe kandidati shqiptar, si i vetëm,
ku mendoj që prap do të merë ma shumë vota se sa këto partijë që do të marrin në zgjedhje parlamentare, përshkak se do të ketë shumë shqiptarë që do të votojnë kandidatin, po në zgjedhje parlamentare do të votojnë prap BD-n. Që kjo është një test interesant. Kësha dash edhe një mendim prej juve panelistëve, lidhur me census disa heru përmend 20%, se a ka gjansa dhe të mos arrihet, gjithë një këtë edhe duke patur parasysh edhe në vime si për është edhe pastrimi i listës zgjedhore, ku gjithë një më tepër ka probleme, po mos të harrojmë edhe një fakt tet, një dukuri trishtuese ta them, edhe shpërngulje numrit të madh të qytetarëve banorëve të Maqedonisë jashtë vendit. Sa të gjitha këto faktor, këto mekanizma do të ndikojnë edhe në arritjen e këtij cenzusi prej 20% që të kemi zgjedhje të rregullta presidenciale. Profi, po e filloj nga ju. Mikja e madhe qytetarëve është shumë evidente, por çdo ditë do thotë mjafton të kaloni avër ambasadës gjermane, shihni do thotë se çfarë radhësh mpritje ka, apo të kaloni nëpër stacionet e autobusëve ku kur është orari do thotë i linjave për Gjermani apo për shtetet perëndimore. Kështu që detyrimisht edhe kjo do reflektojë. Unë kam një mendim, do ta generalizoj pa kështu, me qënë se u parashtrua kjo pyetje tash. Kandidat, do të thotë prezidentin e ardhshëm, ose do ta kemi në raundin e parë, ose nuk do ta kemi fare. Do të thotë do të mendohet për një cikël të ardhshëm zgjedhor. Pse mendoj kështu? Mendoj se do të thotë në raundin e dytë do të fillojnë ato, në raundin e parë do të kemi një situatë të qartë, për atë që tha profesori Shpëtim paraprakisht se nuk do mund të matet se sa vota kush ka pasur do të thotë shqiptar maqedon. Po, ndoshta në gjithë territorin jo, po ne kemi vend banime të pastra ku do të ketë matje, do të thotë do të dihet kush. Në rrethin e parë. Jo, në rrethin e parë. Kemi vend pjesën ndërmuese, sidomos në zonat rurale, i kemi vend banime të pastra shqiptare dhe do të dihet do të thotë. Po shtojeni kësaj po, makinerinë partiake që pastaj do ta bëjnë konfuzionin. Po pikrisht, do thotë, tu do kemi të qartë, do thotë edhe atë se kush sa i ka ndihmuar Pendarovskit nga partneret e koalicionit. Ne e dim sa vota kishte, sa vota shqiptare kishte LSDM-ja në 2016-ën? Parafërsisht po. Po sak nuk mund të dim, sepse jo, nuk mund të dim, ta thonë 20, ata thonë 80.000. Tani, e vërteta mund të jetë dikun në mes. E vërteta mund të jetë dikun në mes, po edhe ato gjëra, profesorin nëse zgaboja kemi sociolog, ato gjëra bile maten edhe para prakisht, dhe dijen, dhe janë mat edhe në zgjedhjet, ka pas pritshmëri, do të thotë dikun nëse zgaboj 19% të shqiptarëve të votojnë. Po nëse nuk dojmë se ajo është temë tjetër. Mirë, po jo aqë sa dole, nuk ishim pritshmërit aqë sa dole. Ka analiza pas emisionit të tregoj do të thotë që prafërsisht përputhen me këtë, varësisht do të thotë tash se sa u japin jehon, edhe qoftë edhe media, qoftë edhe ambienti i partive politike, ajo është diçka tjetër, po ka matje të tilla. Pse mendoj se, sepse raundin e dytë unë mendoj se secili, po dhe kam pritshmëritë mia se secili nga kandidatët do të jetë i dyti, në radhë të parë dhe nëse nuk plotësohet cenzusi prej 50%, mendoj se dallimi do të jetë evident. Dallimi do të jetë evident që nuk do mund të quhet rimbursohet në raundin e dytë. Do jetë mjaft e vështirë, kështu që njëra nga palët do të filloj të eskivoj në atë mënyrë që do të thotë pikërisht mos arrihet cenzusi. Dhe jam i bindur se më shumë mendoj se do ta kemi presidentin në raundin e parë, më pak mendoj se do të vlej do të thotë zgjidhja e dytë, sepse do të thotë raundi i dytë, nëse do të ketë raund të dytë, atëherë do të thotë 100% jam i bindur se nuk do të jetë i suksesshëm. Tani, unë mendoj përsëri se në raundin e dytë do të zgjidhet presidenti, se është e pamundur ndërmjet tre kandidatëve, do kemi një shpërndarje relativisht të përafërt të votave, me atë që mendoj se përsëri ndonjë kandidat do të kërcen më lartë, do të thonë aspektin kuantitativ të mbledhjes së votave, dhe mendoj se në raundin e dytë, kur do të kemi dy kandidat, atëherë, natyrisht se votët e kandidatit të tretë do të vendosin, do të thotë i cili ka rënë, do të vendosin se
cili prej kandidatëve do të fitojë. Mendoj se tash sa u përket këtyre anketave, të cilat janë analiza do të thotë perceptimit publik dhe zgjedhjeve para votimit, shpesh ata i bëjnë partitë politike, dhe ai që e përsërit, domethënë bën edhe interpretimin e atyre rezultateve dhe vazhdimisht tregohet se ata nuk janë reale. Do thotë edhe porosit si vazhdimisht e nxjerrë për 10-20%, do njëherë vëmëroje i kanë nxjerrë 30%, jo të sakta, do thotë, disponimin e opinionit publik. Edhe ne duhet jemi shumë të kujdesëm, me qenë se fakt është ajo se këta analiza, këto sondaje të opinionit publik, na japi një orientim të qartë se cili prej kandidatve, do thotë, është në përparësi. Mirëpo, tash do të mbaret në raundin e ditë mënyra se si ja do të bëhen ato format e parregullta, do thotë negociatat, të cilat do të jenë jo transparente në favor të ndonjë kandidati dhe do të shohim, do thotë edhe në debatet publike, të cilat paraqitet publike të tre kandidatët, si do të jetë përballja e tyre, si do të jetë pranimi i opinionit publik, perceptimi i tyre për aftësitë e kandidatëve dhe sinqeritetin e tyre. Profesora, do të jenë më të lehta matematikat në rrethin e dytë? Në qoftë se ka rreth të dytë? Jo, në qoftë se ka rreth të dytë, mendoj që përsëri do të jetë çështje komplekse. Kjo është për shkak se do të ishte lehtësu sikur kandidati i tretë do të vendoset për krah njërin prej dy kandidatëve që hynë në rreth të dytë. Nuk jam i bindur që kjo do të jetë situata tani. Mendoj që cili do, ja po e la mundësinë për tetë rreth, cili do prej tre kandidatëve të mos kaloj në rreth të dytë, po që se ka rreth të dytë, nuk do të përkrah njërin prej kandidatëve. Dhe kur po them nuk do parti do të përkrah. Dakor, mirë po. Të shofim se sa do të vlej ftesa e partive për të votu dhe mobilizu votus të vetë për të votu njërin prej dy kandidatve kundër cilit deri në atë moment kanë luftuar. Sepse tani kemi luft të ashpër mes kandidatve, së kemi si për para 4 kandidat, 5 kandidat e kështu me radhë dhe koalicionet për rreth të dytë mund të nuhatëshin. Tani nuk mund nuhatët koalicion. Kush ka mund të përkrahe? Ne kishim edhe vetë deklaratën e profesor Rekës në emision dje ose pardje kur ishte, që tha, po qëse unë nuk kaloj në rrethin e dytë, unë nuk do të thoj kërka, përshkak se edhe ashtu votat nuk janë të mia, nuk do të thoj kërkend të votoj në njërin prej kandidatëve në rrethin e dytë. Do më thënë, këtë që e tha profesori, që po qëse mbyllet cikli në rrethin e parë, atëherë njëri prej kandidatëve duhet të ketë minimumi 380.000 vota, sa është shumica hipotetike, po nga 750.000 votues që duhet ta bajnë cenzusin. Nëse dalin 1 milion, atëherë duhet të ketë prapë shumicën e atyre. Kështu që është e vështirë dhe pas parasysh që ky kandidat në zgjedhjet paraprake kishte humbur dhe fatos, po që se ndodh që të fitojë kandidatin në rrethin e dytë, atëherë ne sakt do ta dimë se koalicioni i madh dhe votat dhe parimi i konsensualitetit që do t'ja siguroj BDI-ja do t'jenë ato të cilat do t'japin pas kandidatit të koalicionit qeveritar. Që që mendoj që kjo do t'jetë indikatorin. Analiza im do t'otë kur fola para prakisht, kur dash atë prognozimin për raundin e parë, gjithmonë bazuar në përqindjet të cilet japin do t'otë anketat relevante nga në rastin konkret do t'otë nga agjenci dhe nga institucione ndërkombëtare. Flasim do të thotë për sa i përket rejtingut dhe unisa gjithmonë fal asaj, sepse aktualisht do të thotë përqindjet e partive politike nuk dallojnë shumë nga përqindjet do të thotë të cilet kanë qenë në zgjedhjet parlamentare të fundit. Dhe ato përqindje me plus minus ka një ngritje të lehtë do të thotë LSDM-ja,
fillimisht çishte ulje pak tash do të thotë edhe aty vërejmë një tendencë një ngritje të dalin me të jo jo vetëm pak 100 mijë vota jo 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 nuk flas flas do të thotë për anketat e rregullta nuk flas anketë se ku diun këto shoqatat jo qeveritare e tjerë do të thotë ç'i bëjnë flasim dhe mendoj tash vetëm ku e lë dyshimin dhe mendoj se pikrisht kjo përqindje më sjell deri tek shifra 400 mbi 400 mijë votues do thot për kandidatin e pushtetit apo koalicionit qeverisë. Por cila është dilema? Dilema këtu megjithëse lind megjithëse kandidatët nuk janë të pastër partiak se dhe tash ky koalicion sa do të ketë mundësi pikrisht do thot këto përkrahës të tyre që t'i nxjerr në zgjedhje pikrisht për kandidatin në fjalë. Këtu, ndërsa dilema tjetër është jo se sa kandidati i VMRO-DPMNE-s Siljanovska do t'i tërheqë ata, por sa këta do marrin pjesë në zgjedhje. Këto të cilët nuk do arrin t'i nxjerrin partitë e veta. Do thotë këtu është dilema. Dhe ajo dilemë përbën atë se o do zgjidhet në raundin e parë o problem do të jetë raundi i dytë. Problemi është pjesëmarrjes, a do të dalin në votim. Jemi në minutat e fundit të debatit, kisha dashur vetëm edhe një prononcim nga ju. Çfarë fakti pritni nga kandidatët për president? Gjithnjë duke i pasur dy ankesat e kandidatëve për luftën hibride, të cilat sot kandidati Blerim Reka që bëhet ndaj tij dhe ndjekja e shërbimeve sekrete për të cilën ankohet Stevo Pendarovski. Mirë, mendoj që ajo... Shkurt vetëm ju lutem. Ato janë punë normale, do të presim edhe punë tjera, jo të menshme. Është koloriti fushatës. Ajo është, nuk bëhet politikanët, thotë Fukuyama, kur s'kanë se qëfar bëjnë, do me thonë, nëzisin diqka, vetëm që mos të bëhet jetë e nëzisin. Mirë, mendoj që temat të cilat hapen për zhvillim ekonomik, për mirëqenje sociale, për ngritjet ekonomisë, këto dhe nuk janë atë çështjet të cilat i takojnë presidentit, po me qenë se dalin fushat me populatën dhe zbashku me shtabet partijake, janë tema të pa evitushme. Po ashtu ndjekja nga shërbimet e jashtme ishte një gafë të cilën pastaj e korrigjuan dhe përmes kryeministrit që jo s'ka qenë nga shërbimet e jashtme ose sekrete, kanë padit në polici dhe me atë do të mbyllet, mendoj që kjo temë. Ajo që ka do tjetë lajt motiv i këti cikli zgjedhor, mes të tre kandidatve, mes kandidatve Macedonas do tjetë koncepti diametralisht i kundërt për një Macedoni evropiane, në NATO, dhe së shpejti në bashkimin evropian, reformuse, progresive, në njërën anë dhe në anën tjetër të drejten e vetëvendosjes, të drejten e përcaktimit të emrit nga anë qytetarve, mohimin e të drejtave që u bëhet nga shtetet tjera, tradhtia kombëtare të cilën e ka servu qeveria ose pushteti ekzekutiv aktual, dhe për kandidatin e opozitës shqiptare do tjetë ky koncepti të cilin vazhdimisht po përsëritet në opinion, ajo është republika demokratike dhe shteti për të gjithë si koncept i ndryshëm prej asaj që ka ofrohet nga koalicioni si shoqëri për të gjithë, që është vërtet një hap ose një shkallë ose një nivel më i lartë i demokratizimit, jo të shoqërisë, sepse ajo është, po të shtetit. Profesor, shkurtyrë. Një koncept, do të përballim mes një koncepti i cili ka një pikë përfundimi, që është do të thotë koncepti i kryeministrit i kandidatit Pendarovski, dhe një koncept i cili nuk ka dritë në fund, do të thotë ku qonë, vetëm ka aspektin kundërshtues brenda vetes. Pam në javën që kaloj, do të thotë nga megafonet e VMRO-DPMNE-s se do të kemi një fushat të zezë edhe atë mjaft fuqishme, duke filluar nga disa emisionet të cilët kanë dikim, si që është Vasco Eftov, ku filluan të dalin elementet lojeve të ndryshme të në kuptimin të nëntokës, e kështu me ratë, rreziqe, shërbime sekrete të lojeve të ndryshme, që paralajmëron do të thotë se do të ketë një fushat të zezë. Dhe mendoj se pikrish këtu do të jetë ajo përplasja se qytetari do të thotë cilin koncept do të pranoj
më mirë, ndërsa mendoj se nëse duhet të ketë një rol, duhet të ketë një rol kandidati shqiptar. Mund vjen keq që, shembull, asnjë nga partitë tjera shqiptare nuk nxorri kandidat, sepse do ta kishte përmbush atë mozaik, por në këtë rast, meqense është vetë profesor Rega, mendoj se mund t'ju jap një leksion të mirë dy kandidatëve tjerë se si bëhet një fushatë e mirë. Profesor Shpëtim, profesor Qashi, profesor Hasan, ju faleminderit që ishit pjesë e debatit të sonte. Faleminderit për të. Faleminderit. Shkuas të nderuar, ndoqë që të debatin e drejt për drejt argument të cilët ja kushtuam garës presidencialit 21 prillit. Qëndroni edhe më teme programet e TVM2-shit, pas pak qasësh do të keni mundësi të ndiqni edhe edicionin e dytë të lajmeve nga Studio 5. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.